Po se i do të bashkë. Këtu kemi parë pacientë që kanë ardhur. Po. Pacientë kanë ardhur për të ekzaminuar me dyshimin për COVID-19. Të tjerë pacientë e kanë lënë ambientet e spitalit pasi nuk kanë rezultuar të tillë. Shifra se sa ka arritur deri në këtë moment e besoj është bërë publike. Nuk po i hy dhe një herë ta ripërsëris atë. Ajo që na ka bërë përshtypje është një pasaksi e deklaratave të Ministrisë Shëndetësisë, Zhej. Po. Sepse është thënë që këtu është karantina, por në fakt këtu ka dhe pacientë të tjerë. Kati tretë ka dhe pacientë të tjerë të cilët nuk vuajnë nga COVID. Janë rreth 3-4 pacientë të cilët ende nuk janë shpërngulur. Por pacientët që kanë qënë në infektiv, që janë lërguar nga këtu për t'i hapur rrugën shtrimit të personave në karantin, janë dërguar në ambjendet të tjeret që sotës. Dhe kjo nga stafi mjekësor është shprehur si një loj problematike, pasi atje nuk kanë izolimin e dur, nuk kanë mjetet e dura për të përbaluar sëmundjet infektive. Për ta thënë më shkoqur, me sa kuptova unë dhe besojnë në përmjet me edhe ata që nga të gjojnë dhe nga ndjekin, në të njëjtin spital ku ka të shtruar për koronavirus, ka dhe të tjerë me patologi të tjera. Kështu. Pra, që do thotë? Në katin e tretë, po. Kati parë dhe kati dytë janë për pacientët me koronavirus, dhe kati tretë është për pacientët për çështje infektive, por smundjet të tjera që nuk kanë lidhje me COVID-in. Doktor, në këtë rast, një sekundë atyri, doktor Vasili, atëherë në njëjtin spital një infektiv ku janë me koronavirus, ka dhe të tjerë. Lejohet kjo? Është kjo? Apo këto janë kushtet shqiptare. Mos e hiq, mos e hiq. Lutem. Qoftë doni mendimin e prertimin. Jo, mjeks, atë të mjeksisë. Prer. Në momentin e një pandemie, e cila ka si veprimin me mbretëresh, karantinimin në themelin e vet, pra do thot izolimin. Izolim. Absolutisht kjo situatë duhet evituar në mënyrë absolute. Sa duhet bërë me ata? Gjë e parë dhe vetme që do bëj, duhet i bërë gjithkohon që kishin përgatitore pa pasur raste, predispozimi strukturës do të thot kishim bërë planin evakuimit të reparteve të tjera dhe gjithë spitali do të vijë në dispozicion vetëm kësaj çështje derisa pandemia të përfundojë.